Liridor Mulej është një shkrimtar i ri i cili është vazhdimisht në një kërkim të suksesit të vazhdueshëm. Së fundi ka ardhur me një roman të ri me një titull provokativ, Provinca, i cili ka ngjallur shumë debate dhe diskutime tek lexuesi shqiptar. Liridor, cili ka qenë ai ngacmim që të ka bërë të shkruash këtë roman? Në fakt ngacmimi i parë ka qenë Provinca, pra vendlindja ime. Unë vi nga një provincë e Veriut, dhe çuditërisht gjithmonë që kthehesha atje, sa kthehesha shumë rrallë në kthimet e mia, vreja një lloj degradimi, një lloj degradimi dhe asgjë nuk lëvizte. Pra më ngjani me disa njerëz që ishin të bllokuar një cep të botës dhe nuk dilin dot që aty. Kështu që indicën e mora aty nga provinca, por në fakt Shqipëria ka një lloj uniformiteti në këtë pikë. Pra të gjitha provincat e Shqipërisë ngjan njësoj. Janë të gjitha në një pamje, janë të gjitha në një shkojnë në një rend. Degradimin e kanë njësoj. Kështu që okay, tash do t'i dedikoj një roman provincës, ndoshta provincë shqiptare, provincë suaj, nuk ka rëndësi, dhe do të krijoj një personazh. Pastaj edhe krijova Vilmontin, i cili rreket të gjej veten, por edhe të ik, të arratisen nga ajo provincë. Në fakt, përse provinca? Ndoshta ky është një roman si një libër rrëfim për të kaluarën tonë të përbashkët, por edhe veçmas? Çdo roman besoj dhe çdo autor sigurisht niset pak nga vetja. Pra, unë nuk e mohoj dot që aty ka disa elemente autobiografik, por janë kaq të pakët sa që çdo kush besoj e kupton që ai nuk ka të bëjë pastaj me Liridonin. Gjithsesi, teksa lexon shumë veta më thonë që në fund provinca kthehet në personazh. Dhe në fakt ky ka qenë edhe gjithë qëllimi im si rrëfimtar ose si shkrimtar. Më vjen keq që ishe pak i ashpër në të përshkrimin e personazheve, karaktereve, provincës në veçanti. Pse ky shqetësim i vazhdueshëm tek ti? Po sepse vetë personazhi, pra ti s'pari kur nisësh për të shkruar për një vend, për një hapësirë gjeografike, për një zonë ku ti ke jetuar ose s'paku ke rrahur një herë në jetën tënde, ke kaluar një herë aty, ti do ta ndash me veten, do kapësh thelbin ose do kapësh pjesën e cila ka qenë është pjesë e degradimit përhershëm dhe pjesë e ndikimit social tek qytetarët e saj, tek njerëzit, tek të vegjlit e tjerë, sepse diku thotë thynin qafën në ëndrat e tyre. Pra, provinca në këtë rast është si një, le të themi, si një grop thise, është si një grop e cila të gjithë kërkojnë të ikin prej saj. Jetët në provincë kanë dhe bukurinë e tyre, ne nuk duhet i mohojmë. Sigurisht që kanë, po nuk e di, mbas jemi rritur në një mënyrë tjetër, nuk e kemi parë këtë bukurinë, ose më saktë si autor, unë si autor nuk prirem të shkruaj kësaj gjë. Mbas në të ardhmen do të shkruaj edhe të bukurës. Megjithatë unë të uroj suksese e përgëzime për këtë roman të ri. Monika, faleminderit. Pret çmime? Jo, në fakt do ta shtoj edhe këtë, kam një marrëdhënie shumë hyjnore me letërsinë. Kështu që çmimet janë një gjë si ornament shumë i vogël, po pa rëndësi.